Mirë, do të flasim për Malin e Zi, do të flasim për ndikimin rus, të cilin e ka evidentuar edhe i dërguar i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por do të flasim edhe për pritshmëritë e presidentit të ri, vazhdojnë të ketë dyshime, skepticizëm se cili do të jetë orientimi dhe qasja e Jakov Milatovic në krye të Shtetit të Malit të Zi, por edhe për zgjedhjet e ardhshme, të cilat duket se do të jenë një betejë e fortë për të parë edhe se si do të shfaqet tashmë partia Milo Gjukanovic, i cili nuk do ta ketë pas 25 vitesh Gjukanovicin në drejtim të saj. Gjuk Dukaj, gazetar në Malin e Zi, është në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Zoti Dukaj, mirëmëngjes. Mëngjes, përshëndetje për ju në studio dhe të gjithë shikuesit e televizionit tuaj. Faleminderit shumë. Ko interesante duken edhe për Malin e Zi. Po, normal, kuptohet se thuaj se gjitha këto, hajtë them ashtu, ti quaj ndolli në skenën politike, ku do të qofshin këtu në rajonin e Ballkanit, kuptohet se janë mjaft interesante për opinionin e gjerë, jo vetëm këtu në rajon, por edhe më gjerë. Zoti Dukaj, po ndalim fillimisht tek dizinformimet, tek shqetësimi i madh amerikan, vazhdimisht ka pasur shqetësime sa i përket mënyrës se si Rusia veçanërisht ka ndërhyrë në momente delikate dhe në zhvillime të rëndësishme përmes dezinformatave. Sa problematike shfaqen këto në Malin e Zi? Po, kuptohet se sidomos sa u përket atyre në veçanti atyre retorikave parazgjedhore këtu në Malin e Zi, por edhe vende tjera e ka dëshmuar se janë kështu mjaft të pranueshme këto hapësira në atë fushën e dezinformatave, ka dhe që ofshin ato, e si dhe mos të në Malin e Zi, ato që vinë nga ai krah të cilin ju e përmendet edhe nga Beogradi, po edhe nga Rusia. Mirë, po nëse i referohemi fushatës parazgjedhore, këtë në praktë të zgjedhje presidenciale në Malin e Zi, të mbajtura kohë më parë, atëherë jemi bindur në vetë se pikrisht retorika e kësaj fushë nga kjo fushë ka qenë disi shumë me e qetë. Pra nuk ishte aqë theksuar sa në rastet e më pashme. Kuptohet se edhe vetë bardhësit e një strategjie të tillë të politike këtu në këto hapësira e kanë kuptuar më në fund se ndoshta edhe ka ardhur koha për një qasje me konstruktive, për një qasje konform atë asaj strategjie politike të sigurisë, të ekonomisë, të politikës, që vinë nga qendra, sidomos nga Bruxelli, po ashtu edhe nga Washingtoni. Dhe unë duhet të besoj se kjo edhe në zgjedhjet e paralajmëruara parlamentare këtu në Malin e Zi, do të jetë disi më e zbutur. Kjo mund të konstatohet edhe nga deklaratat e djeshme të gjatë vizitës zyrtarit të lartë amerikan këtu në Malin e Zi, cili ka shpjeguar bindje të thellë se sidoqoftë kjo në të ardhmen do të bjerë sa i përket këtyre ndikimeve dhe ka shpjeguar besimin se Malin e Zi do të vazhdojë sa i përket asaj politikës në ato orientimet magistrale, do të vazhdojë ashtu si që është edhe besimi me parë, dhe nga Bruxelles dhe nga Washington. Është kthyer pak shqetësimi ndoshta me zgjedhjen e Jakov Milatovic dhe frikës se ndoshta forcat pro-serbe mund të arrijnë një sukses në zgjedhjet e përgjithshme? Jo. Unë duhet besoj se suksesi i arritur i Jakov Milatovic në zgjedhjet presidenciale ka ndikuar dukshëm në zbutjen, pra në zvogrimin e asaj retorikës pro-serbe, pro-ruse këtu në Malin e Zi. A që parë, pasi që tashme dihet se edhe presidenti deri tashëm që ishte figurë dominante politike këtu në Malin e Zi, në 30 e diçka mete për vite të kaluara këtu në Malin e Zi, pra, besoj se kjo paraqet një frym të re në politikën këtu malazese dhe duhet besoj se kjo do të reflektoj edhe në politikën e rajonit. E kuptoj, ka shqetësime dhe ju besoj i keni parë në rajon, sidomos shumë analist, po edhe serbe dhe malazez, po edhe shqiptar, kam pasur pak dyshima, po e shohim pak me skepticizëm Jakov Milatovic. Dakor, dhe më tho, kjo shqecimet e tila janë bazuar në faktin se
kush e ka përkrahur Jakov Milatovic që të ketë një sukses të këtillë në zgjedhjet presidenciale. Pra, kryesisht ato forcat pro-serbe këtu në Maltezi, siç është Fronti Demokratik dhe disa subjekte tjera politike këtu në Maltezi. Mirpo, më njëherë pas fitores në zgjedhjet presidenciale, Milatovic është deklaruar qartë se cilat do të jenë cilat do të jenë ato orientimet e ti në kryet të shtetit sa e përket politikës si jashtme dhe Maltezi. Pra, është deklaruar qartë se do të vazhdoj me në përputhshmëri me politikën e jashtme dhe të sigurisë të bashkimit evropian. Dhe kjo, ditëve të fundit, këto deklaratat, këto qëndrimet e tia të qarta të shprekura publikisht, ditëve të fundit, paksa i ka turbulluar, i ka shqetësuar i fija ato qëndrimet e pikrisht atyre subjekteve politike të cilat e kanë përkrahur atë në zgjedhjet presidenciale. Dhe unë duhet besoj që nga mes dy zjarresh Milatovic, skepticizmit nga njëra anë edhe pa kënaqësisë që ka shkaktuar në radhët e mbështetësve të tij. Po, unë duhet besoj se ai do ta ketë as vigjilent sa do mos të bien në kurthën e qëndrimeve të tija, të tilla politike dhe të rrëshqas në njerën apo në tjetërën anë dhe të konfrontohet me ato institucionet relevante, politike, tjera, evropiane dhe sidomos amerikane. A është kjo dhe një shenjë ndoshta për një betejë të ashpër elektorale për zgjedhjet e përgjithshme? Jo, unë duhet besoj se fushata elektorale në prag të zgjedhjeve parlamentare këtu në Maltezi do të jetë e ngjashme siç ishte ajo para zgjedhjeve presidenciale. Siç e thash edhe pak më parë, më duket se edhe ata ajo para zgjedhjeve të raundit të parë. Po ashtu është mjaft gjatë në skenën politike në Maltezi, besoj se e kanë kuptuar se ka ardhur koha për strategji tjetër politike. Kjo të them ashtu, këto gjeneratat e reja të votuesve, të them ashtu të cilët kanë lindur pas ardhjes së Djukanovic në pushtet, pas viteve të 90-ta. Duket se qëndrimet dhe vullneti i tyre ka qenë edhe vendimtar në zgjedhjet presidenciale. Pasi që ata tashmë duan, ata kërkojnë standard më të mirë të jetës, kërkojnë punësim, kërkojnë arsimim etj. Kështu me radhë, dhe duket se kjo ka qenë vendimtare në zgjedhjet presidenciale dhe duhet besoj se kështu do të vazhdojë edhe të ardhmen. Mund të jetë kjo një mundësi për sukses të Europës tani edhe në zgjedhjet e përgjithshme, si e shikoni? Ka shanse ndonjë parti që të marrë shumicën? Po, tashmë është e sigurt që edhe në zgjedhjet e ardhshme parlamentare këtu në Maltezi, forca politike, pra Evropa tani, do të jetë forcë politike dominante këtu në skenën politike të Maltezi. Subjektet tjera politike, sidomos ato që e përbëjnë shumicën, aktualisht shumicën parlamentare këtu në Maltezi, ato së ndoshta, si që në informuar dhe ju, ato disi potentojnë të kontestojnë atë dekretimin, pra dekretin e presidentit Djukanovic për mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Duke tentuar kështu që të thjesht të fitojnë në kohë të vedishëm për rritjen edhe me tutje të televizjes Evropa tani këtu në Maltezi dhe besoj se kjo do të jetë forcë dominante politike këtu në Maltezi. Si shikon fatin e partisë drejtuar nga Milo Djukanovic deri para pak ditësh, do të ndjehet largimi i tij apo ndoshta edhe në drejtimin asaj partie elektorati kërkon një frymë të re, një fytyrë të re? Po ajo shifet qartë tashme, me gjithë se është parë qartë edhe nga 30 gushti i vitit 2020, kur partia presidentit Djukanovic, po ashtu ka apsuar humbjen, po ka apsuar disfat pra në zgjedhjet parlamentare të mbajtura para 3 viteve. Me gjithë se edhe pushteti që ka pasuar pas këtyre zgjedhjeve nuk është treguar mjaft i suksesshëm. Pra, siç dihet, është votuar mocioni i dy qeverive më radh nga jo të plota 3 vite prej atëherë. Edhe qeveria e kryeministrit Abazovic nga 19 gushti vitit të kaluar tashmë funksionon në mandatin teknik etj. Kështu me radhë. Mirë po, më duket se vetëm leadershipi, pra udhëheqësit e Partisë Demokratike të Socialistëve të presidentit Djukanovic, më duket se vetëm ata kanë besuar në rikthimin e tyre në skenën politike. Edhe pse
kanë pësuar humbje të një pas njëshme pas zgjedhjeve parlamentare të para 3 viteve, pasi që thash me parë me 30 gusht të vitit 2020. Pra kanë pësuar humbje, kanë pësuar disfat, ndërsa e sa komune këtu në Maltëzi, në zgjedhje vendore, e sidomos në kryet qytet, me 19 tetor të vitit të kaluar. Ashtu që, të them ashtu lirisht se për këto 30 vite, Zukanovic nuk ka arritur të përvolloj edhe një kuadër tjetër i cili do të kishte parafërsisht karizmin e tij politike këtu në Maltëzi, dhe kjo ka rezultuar edhe me një rezultat të kështuzëm zgjedhor në zgjedhjet presidenciale, se besoj se asaj i vetë tashmë nuk beson në rikthimin e tij të ngjashëm sikur më e parë në politikë as të partisë të cilën ai e kryesonte. E kuptoj. Si shikon fatin e urës së Dritan Abazovic? Do të ketë një performancë më të mirë në këto zgjedhje? Mund të psoj e një rënje për shkak të daljes së Europës tani, pra që duket se mund të marrë edhe atë elektoratin pro-europian? Jo, unë sa i përket asaj, do të thonë, nuk gërsoj sa i do të marrë atë elektoratin për Europian këtu në Maltëzi, sidomos nga nënshkrimi i kontratës me Kishën Ortodokse Serbe në gusht, në muajin gusht të vitit të kaluar, e tjera e tjera lëvizje të cilat këtu kanë ndodhur. Thënë shkurt, opinioni i zë këtu në Maltëzi ndoshta i kishte pritje më të mëdha sa i përket veprimtarisë politike të Abazovicit në kryet të qeverisë këtu në Maltëzi. Megjithëse janë bërë hapa të dukshëm, sidomos në atë fushën e luftës kundër korrupsionit dhe kriminalitetit të organizuar, mirë po pritet e elektoratit sigurisht kanë qenë më të mëdha. Ashtu që unë besoj se ura të cilën ai e kryeson dhe është personifikimi kësaj këtij subjekti politik, besoj se ai në zgjedhjet e ardhshme parlamentare këtu në Maltëzi do të duhet të bëjë një angazhim tepër të madh, që të arrij të ruaj spakut atë statusin që kishte më parë, mirë po unë besoj se ai do të marrë pjesë në zgjedhje me ndonjë subjekt tjetër politik këtu në Maltëzi i vetëdijshëm për rënjen e imazhit të subjektit të tij që ai e kryeson gjatë kësaj kohe. Tashmë kontrollon dhe Ulqinin. Dritan Abazovic, ka kryetarin e Ulqinit, mendon se do të tentojë edhe votën e shqiptarëve, ndoshta të cilën më përpara ka arritur ta marrë Milo Djukanovic? Po, sigurisht se ai dhe subjekte të tjera politike llogarisin pikrisht në këtë përkrahje që të përfitojnë në gjashëm sikur Partia Demokratike e Socialiste e presidenti Djukanovic që thjesht të kenë një marrëdhënie ashtu partnere me subjektet politike shqiptare në Maltëzi. Mirë po, unë duhet besoj se tashme ka ardhur koha që edhe subjektet nacionale, pra partijake shqiptare këtu në Maltëzi, më në fund të merren vesh dhe të dalin në një listë të përbashkët zgjedhore këtu në Maltëzi, nëse duan të fuqizojnë rolin e vetë në skenën politike këtu në Maltëzi. Dhe shenjë mirë, pra, paralemrimi mirë është se para disa ditëve Forca e Re Demokratike, Egen Ciliman Begut dhe Partia Demokratike e Fatmir Xhekës, ministrit aktual në qeverinë e Malit të Zi, kanë nënshkruar një marrëveshje koalicioni dhe besoj se këti koalicioni do t'i bashkangjiten edhe subjekte të tjera politike nacionale shqiptare në Malit të Zi, që pra e përsisë një herë, më në fund është në pajtim me pritshmëritë e elektoratit shqiptar këtu në Maltëzi. Pra dy partitë ekstreme që kanë qenë kundërshtare të forta me njëri tjetrin janë bashkuar, kështu që ndoshta është edhe kjo një premisë e mirë. Po, pak a shumë, dhe më thënë, ai bashkëpunimi i tyre deri tashëm ka qenë varësisht nga situatës këtu politike dhe Maltëzi e tjera e tjera, mirë po, prapë duhet lënë anash ato interesat partijake, politike, personale e tjera e tjera dhe klasa politike shqiptare këtu në Maltëzi, më në fund duhet të bëjat hapin e duhur dhe të bashkëpunoj dhe të paraqiten me një listë zgjedhore në zgjedhjet e ardhshme parlamentare këtu në Maltëzi që do të mbahen më 11 qershor, edhe pse ka kërkesa, ka nisma, ka inisiative atjera që ato të mos mbajnë, si kur e thashe dhe pak me parë, mirë po mund duhet besoj se dekretimi nga presidenti Djukanovic është definitiv dhe nuk ka kohë për përndryshime tjera që ato të mos mbajnë, por do të mbajnë, mund jam i bindur. Të falenderoj shumë që ishe sot me ne dhe të rojë ditë të mbarë. Si ditë e mirë që dhe shumë mirë pashinë.